Lokalet e shumta, duke filluar që nga shititorja bregdetare deri në Curila, kanë qenë sot objekt i kontrollit të inspektoriatit shtetëror shëndetësor me qëllim verifikimin e zbatimit të kushteve të ligjit për mbrojtjen e shëndetit nga produktet e duhanit. Në bazë të ligjit, konsumi i duhanit në mjediset publike të mbyllura është rrëpsisht i ndaluar. Në rast të kundërt, subjektet tregtare bëhen objekt i sankcioneve që ligja parashikon. Ndërkohë, para pak kohësh, këtij ligji u bën disa ndryshime të cilat ngarkojnë me përgjegjësi edhe vetë personat të cilët nuk duhet të konsumojnë duhan. Përndryshe, edhe ata vetë mund gjobiden. Që nga fillimi i këtij viti në qytetin e Durrësit janë ndërmarrë kontrole të vazhdueshme nga autoritetet që ligja i ngarkon për zbatimin e tij, siç janë Inspektorati Shtetëror Shëndetësor dhe Autoriteti Kombëtar i Ushqimit. Gjatë ditës së sotme, grupet e punës e Inspektoriatit Shtetëror Shëndetësor kanë ushtruar kontroll në 10 lokale, ku dy prej tyre u gjetën me shkelje. Sot jemi për inspektim për zbatimin e ligjit antiduhan. Jemi gjatë gjithë kohës në inspektim, 24 orë non-stop. Do të na kuptoj dhe shumë më mirë dhe opinioni publik dhe qytetaria, sepse ky ligj është të mirën e qytetarëve në mbrojtje të shëndetit të popullit. Inspektimet do vazhdojnë të herë mas hershme, pa dhe toleranca për ne është zero. Lokalet të cilat u gjetën me shkelje të kushteve ligjore u gjobiten me nga 350.000 lekë të reje se i cili. Ndërkohë, bëhet e ditur se kontrollet do të vijojnë pa ndërprerje edhe në ditët e ardhshme.